Bukur, kemi dëgjuar një tjetër këngë nga Eurovision 2009 për vajtësues Azerbajxhanit Arash dhe Aysel. Ndërkohë do të flasim për disa mënyra për qëndruar të hidratuar për gjatë ditëve të nxehta. Shumica prej nesh e di që duhet të bëjmë një përpjekje për të pirë sa më shumë ujë, jo vetëm që ofron përfitime për lëkurën dhe organet, por konsumi mjaftueshëm i ujit ndihmon gjithashtu edhe në përqendrim dhe shmangjen e dhimbjeve të kokës apo të plogështisë. Gjatë një vale nxehtësie është edhe më e rëndësishme të pini ujë. Në mot të nxehtë djersitemi më shumë, kështu që trupat tan ka nevojë për më shumë lëngje për të zëvendësuar atë që kemi humbur. Pini para se të keni hetje, në fakt një nga këshillat e rekomanduara për të qëndruar të hidratuar është e rëndësishme të siguroheni që nivelet e ujit vazhdimisht mbushen gjatë gjithë ditës. Në nxehtësinë ekstreme këto nivele shterohen, pra është e rëndësishme të siguroheni që të pini në intervale të rregullta për gjatë gjithë ditës. Gjithashtu një këshill tjetër është se duhet të jeni të vetëdijshëm se sa ujë po konsumoni. Ekspertët thonë se është mirë të jesh i vetëdijshëm sa ujë po konsumoni për të siguruar se po merrni sasinë që nevojitet. Mbani një shishe me ujë me vete dhe vendosni qëllim vetes të konsumoni gjatë ditës. Gjithashtu mbani ujë me vete në çdo kohë. Në fakt, duhet ta bëni zakon të fusni një shishe ujë në çantë sa herë që dini nga shtëpia, veçanërisht kur është shumë nxehtë. Kjo siguron hidratimin tuaj të menjëhershëm dhe në çdo kohë. Shkojmë tani tek Ava Max dhe sjellim me Every Time I Cry.